Në sajt të situatës së rënd të krijuar në masivet e grumbujve të pishës së zezë, qeveria akordoi një fond të veçantë për të mbrojtur këtë pasuri të madhe kombëtare. Për të ardhur në ndihmë fondit pyjor kombëtar nën kujdesin e kryeministrit, është hartuar një projekt mbar kombëtar ku nëpërmjet një plani operacional do të bëhet luftimi mekanik i procesionarës së pishës së zezë. Ka qenë puna këngulse e ministrit të mjedisit zotit Lefter Koka që të investohet për të mbrojtur fondin pyjor kombëtar, por jo vetëm për të mbrojtur, por edhe duke i shtuar ato nëpërmjet pyllëzimeve. Më në fund pas 25 viteve po bëhet luftimi i kësaj sëmundje e cila shkakton një dëm ekonomik në biomasën pyjore, shkatëron duke bërë skeletimin e drurit, është e rrezikshme pasi infekton edhe vizitorët, sidomos në zonat e mbrojtura, duke qenë larv urtikante. Inxhinier Lutfi Miftari ka bërë një inspektim në të gjithë qarkun e Dibrës ku janë punësuar 250 punonjës. Në këtë inspektim, ai ka parë nga afër zhdukin e procesionares. Atëherë për të ardhur në ndihmë kësaj situatës së rënd të krijuar në grumbujt e rinj të pishës, qeveria shqiptare ka hartuar një projekt ndërinstitucional ndërmjet tre ministrive, Ministrisë së Mjedisit, Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Punës dhe Çështjeve Sociale, ku nëpërmjet një plani operacional janë parashikuar që në gjithë Shqipërinë të përmirësohet nga ky parazit shumë i rrezikshëm që prek llojin pishë zezë rreth 6300 hektarë. Më në fund, do të themi që pas 25 viteve, me këmbgulljen e Ministrisë së Mjedisit dhe posaçërisht Ministrit Mjedisit Zotit Koka, përveç përmirësimeve të tjera pyjore në drejtim të përmirësimit të sistemeve malore dhe të pillëzimeve, më në fund realizohet edhe luftimi fiziko-mekanik i kësaj sëmundje të rrezikshme. Nëse për të ardhur në ndihmë këtij procesi, që është proces i vështirë, është gjetur një gjuhë përbashkë dhe një bashkëpunim edhe me pushtetin vendor, kryesisht me qarkun e Dibrës ku jemi ne këtu, me prefektin e qarkut të Dibrës, me kryetarët e komunave dhe të bashkive, të cilët kanë siguruar edhe fuqin punëtore, janë siguruar rreth 250 punojës për gjithë të sipërfaqe e cila mendohet që është më e infektuar edhe më e prekur. Në qarkun 250 punojës? Në gjithë qarkun janë rreth 250 punojës, që do thotë rreth 250 hektarë sipërfaqe pyjore me këtë lloj pishë zezë të cilat janë të prekura. Pra, kjo ka një impakt jashtëmase pozitiv, përse përket edhe biomasës drunore, cilat e përmirëson jashtëmase, rrunë dhe skeletimin e këti druri, pas të kjo sëmundje bën edhe skeletimin e drurit pishës, por krijon edhe problemet tjera në shëndetin e njeriu, se duke qenë kjo larvë në formën e saj urtikante, kjo ndikon një shtmasë negativisht edhe në shëndetin e njeriu, duke qenë shumë alergjike. Janë punësuar gjithsej 250 punojnë si që thash, dhe si që shikori dhe ju, këtu pas meje, punojnësit janë të gjithë të certifikuar, të gjithë të trajnuar me mjetet e duhurat punës, për para se sa të fillojnë punën, të gjithë punojnësit janë të certifikuar se si mund të realizohet kjo proces, duke gjemë proces shumë i vështirë. Është bërë kujdes, pasi vetë qeskat ndodhen edhe në majtë të drurit, që ne quajmë konosi i rritjes, duke i strukturë dhe punojnësit që ajo mos të preket, por të shpohet në mënyrë që të dëmtohen larva dhe të zbresin poshtë. Është parë e rëndësishme dhe e domosdoshme që të ndryhet në këtë periudhë, sepse përsa i përket ciklit biologjik të kësaj sëmundje, pas datës 15 mars nuk mund të ndërhyet, pasi kjo sëmundje ka kalon në dy faza, në fazën e flutrës dhe të pupës që futet në tokë, që që tani jemi rreth moshës 4-5, që është mosha dëmë periudha me delikate që do të ndërhyet të kjo sëmundje. Po mos ndërhyet kjo mërë si përfaqet e më dhe në nëmbim tjera? Atëhere, në qëfë se nuk ndërhyjet për këte lojë sëmundje, ju thash dhe pak më përpara, që ndikon negativisht në ulljen e biomasës drunore, në prishjen e formacionit të drurit, në skeletimin e drurit, dhe normalisht gjatë infektimit prishet komplet kjo sëpërfaqe pyjore. Të qeska tani që i bizni? Të gjitha qeska tani, si që thash pak më përpara, janë trajnuar edhe punojnësit, mere digje në fundin e kohës punës, në qeltira, në ambjente të cilat nuk kanë si përfaqje barishtore dhe si përfaqje pyjore apo shkure, për t'ju rujt ndër një zjarrit mundshëm që mund përhapën në pyja. Faleminderit. Faleminderit juve.
Nëpërmjet një bashkëpunimi ndërmjet Ministrisë së Mjedisit, Ministrisë së Financave dhe Ministrisë së Punës dhe Çështjeve Sociale, ku kjo e fundit po siguron edhe fuqinë punëtore nga individë të papunë dhe që trajtojnë me ndihmë sociale, ky projekt dhe ky plan operacional do të japin impakt pozitiv, si për pyjet, ashtu edhe për problemet sociale. Në shkallë vendi janë parashikuar 6000 hektar sipërfaqe pyjore prekur nga kjo sëmundje, ku për qarkun e Dibrës janë planifikuar 250 hektar e përkthyer kjo në 250 forca pune dhe në përmirësimin dhe mbrojtjen e biomasës pyjore. Ky operacion do të zgjas afërsisht një muaj për të luftuar mekanikisht këtë sëmundje, që do të jetë një punë përgatitore për luftimin e mëtejshëm biologjik, pasi Ministria e Mjedisit ka në proces një projekt për të bërë luftim biologjik të procesionares.